Ja ta filloj me Cakon. Cako, ky është momenti jot, të lutem, më më rite kjo se kemi disa pyetje rresh. Më rite kjo pjesa e bombardimit deri tani. U tha fillimisht ishte Izraeli që e bombardoi, pastaj donon sa video nga Izraeli dhe një përgjim dhe atje një përgjim audio mes dy mes dy arabëve të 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 Gazës, të cilët thoshin të të cilë të cilët bënë një bisedë pak a shumë të konfirmonin këtë gjë, është parë një video që është nisur një raket nga brenda Gazës dhe ka rënë në spital. Pra tani këtu opinioni ishte ndarë vëlla. 500 e, vdekur tërshim, maj, e, nga mai, nga të gjitha moshat. Kjo si është një luftë mediatike dhe një luftë shërbime sekrete, përsa ju për këtë tyre registrimeve, mm. për ato raketat, se mund të ketë intriga nga më të ndryshmet mediatike. Ti si nëndonë? Dijet si që ata që më Izraelin dhe mediat e pëqishme, mm. janë më, më të mëdha se sa kraut tjetër, mm. por shpesher do më dhënë ajo që quet false flag, flamur i rem, A. do më dhënë kur vetë bëndë diçka që t'ja edhe shpajnë basa e armiku dhe t'ma është rolin e mm -hmm. viktimës për të kryer disa akte kur e ndjen vetën më të fortë se kundështari, për që kërkon një shkak që ta godasë është këto që quen politik false flag, pra flamur i rem, si që ishte për shemë rëzimi dy kula e që mendojt nga shumë autor që është një false flag për të goditur, për të Pakistanin dhe për të futur dhe Iranin në ato embargo të mëdhaja, duke i akuzuar se treja si pjesë marse në rëzimin e kula vinyake, false flag ka pasur me djetra raste, mund tjetë dhe false flag, kjo, ne nuk mund të përsa të ndo. Do të thotë, e shpjegova që bëndi shka vetë, kur do të ja edhësh kundështari dhe të marrë shrollin e viktimës, Gakar. dhe bëm vetë që të kesh një përfitim më të masë sa demi. Ti vetë ke një bindje Kush mund të këtë qërë prapë kësaj? Unë mendoj që një godit e me precizion është të lartë, në një kohë që Amas masë si s'ka raketa dhe godasë Izraelin, mendoj ndoj që probabiliteti i matë është ta këtë bërë Izraeli dhe akuzon si. për false flag, akuzon për pra që e ka bërë si vetë, akuzon... Si s'ka raketa a i gjithë godasë të Izraelin? Me raketa është goditur Izraeli? Po me raketa, Kedan po, të ashtë Nuk ka fuqin zjarëja ma si fare, po të dojë se kam baruar. Do më thënë, kemi vetëm edhje predash dhe bombardim nga anë Izraelit në... Pra ti, ti dyshon fel-fel, zë ti nuk ke prova, po dyshon që është Izraelin pra përkëse? Po, më themë që me i godit e ashtë të kalkuluar dhe ashtë të sakt, mendoj që duhet jetë Izraelin. Me gjitha ta, edhe logika normalen, luft janë, do më thënë... Po të mund i bjesh i Po, është krim, krim luftë. Gjdo goditje e civilve që krim lufta dhe me ligje ndërkomtare, janë disa nenet Gjenevës si që uhen të kodeve në ras lufta, ku nuk leohet goditën civilit. Të ndryshe që sidomos, kur është ushtria shtetërora dhe godet civilit, që krim lufta, kur është një grupi organizuar, për shemë si që shamasi, që nuk është përfajsu si shtetit dhe ushtria shtetërora, që akte terroriste, kur goditën civilit. Parës të shkojtë e kula, a mund të më thua shtë lutem, që fa fshien bra pak lufte, Dhe ku do dalit ty me kësaj lufte? Mund të më thuash? Po lufta e, ka shkaqe të ndryshme me Çanin. Gjithë po, Evropën dhe jan... edhe në Amerikë kanë filluar protestat pro Palestinës. Po, ka shumë protesta pro pro palestinezëve. Po, po. Ka po, korridore humanitare etj etj. Evropa, madje edhe në Shqipëri po do flasim pas pak, është bërë një protestë e tillë sot. Evropa është mbushur me shumë muslimanë dhe dihet që në rast se Evropa pozicionohet në rast të zgjerimit të një lufte dhe Evropa merë anë hapur dhe hynë në luftë në kratë të Izraelit, sigurisht që do ketë destabilitet të mathë në të gjitha bendet evropiane, ku komuniteti muslimane është i fuqishëm, sepse djetë që ata do reagojnë në dhe mund të kaloj drejt e, anarkive, mund të kaloj në këto vendet e Evropës. Ta shi e, përshka që të kësaj luftet madhe. Po pra, fështë se, që fështë Kemi kohë, do me thënë, së mund të themi për 2 minuta, mm. e, Këto janë shkaqe historike, janë shkaqe që lidhen me historitë e Biblis, janë shkaqe interesash ekonomike, sepse djetë që rajoni ka ari në zi, mm -hmm. dhe familjet e fuqishme bankjeret jaudimbe u inkohadruan fuqimisht sa po uzbulua motori me djegje të brendshme, i cili përdorë të kësi karburant naftën dhe në produktet e ti, benzin në tjera, dhe këta u përfshinë fort për të ndërtuar shtetin e Izraelit. Kemi pare dhe një film që e ga dhenë një televizion komptar këtu në Shqipëri, për ato momente që është filmi Sultan Abdullamiti, ku a i grupi kinematografik, me, ndoshta me fondet të pakta, po ka shpjeguar në një mënyrë godja godja interesante në gjarjet që janë zhvilluar në atë ko, janë dhe kujtimet e Sultan Abdullamitit, të shkruara në basi atë erëzuan në vitin 1908, Gjon Turqit, e, a i ka shkruar për një takim që ka patur me përfajsus të familjes Rothschild, ku i kanë kërkuar që të, të lejonte që të blinin toka në e, Levant, që është Palestina fizike, Levant. E uh, tha më në fundë, a s'kush nuk të të Levant, që që dhjetë? Uh, Levant, këshu që qëhetën me gjurë në vjetër, ajo zonë. Po, po, bugur shumë. Dhe Levant. që kur Aleksandri Madh ka pushtuar ato teritore, që ëshin Levant. Të e Lindja, Lindja, Levant, për nërët Levantin. Dhe... Levantin. Dhe Sultan Abdullamidin nuk ka pranuar, ta shi njëjarja, ta ngrejmë që këpjasëm për një 2 minuta, njëjarja historike vjen nga Bibla me se unë tua të shpjegoj një qikë qare është e, kristianizmi sionist, që mbështesin sionizmi. Pse mbështesin ka që shumë vendet e kryshtera, si Anglia në fillim, shtetet e bashkuara, po dhe shtetet e tjera, Pransa, protestante, pranca e tjera. Gjermania të një. Po, të gjitha vendet e kryshtera e mbështesin e, kjo qëhet e, e, të kryshterë sionist qëhen këta. Qare janë do të shpjegoj pak më vonë, pasit bëjnë një parantezë, Historia e vietare këtyre biblike që Nuk e dim nëse është sakt apo e kryuar në një mënyrë perfide për të sjellë ngjarjet deri në ditët e sotme, mm -hmm. sepse gjithë ngjarjet e sotme kanë të bëjnë me eskatologjinë, pra me shpjegimin e të ardhmes. Kjo është shkenca e eskatologjisë, të të gjitha fet monoteiste abrahamike kanë eskatologjinë e tyre që bashkohen në një pikë, që këto i, ka kry, i kanë kryer kryuar vet ë çifut mm -hmm. të audint, teologët e tyre, rabinët dhe mëdhenj. Këto i kanë kryuar me Talmudin dhe Torahun, janë dy libra të shenjtë të dojnë dhjata e vjetër, të cilat janë kryuar kur populli jaudi në shekujt e 2, të 3, të 4, më basi për Andoria Romake i nga Palestina, këta u vendosën në Babylonin, atë që që është e Sasanida. Dhe këta gjithmonë kanë jetuar në për e tjerë. Janë të obsesuar ndaj pushtetit, mbi popujt e tjerë, janë të obsesuar edhe ndaj pasuris materiale, sidomos ndaj arit. Hmm. Thuet se nga Ejipti në kohën e mojësijut janë larguar pasi këta vodhën majat e piramidave të cilat ishin të ndërtuara me arë, Dhe kjo ka që në arsua pëse u prishën, po që nuk deklarohet, pëse u prishën me popullin e gjypti dhe u dëbuan që ande dhe mojësi ju bërja të marveshjen e, e parë me Zotin, e, ku Zoti i tha që juve i një populli zgjedhur. Mm. Po përshka se këta nuk mbajten premtimet e tyre dhe detyrimet e tyre, ndaj kryusit Zoti bëri një marveshje të re me e, popullin, që ndishte Jezu Krishtin dhe kjo quet e, dhjata ere. Mm. Dhe të kryshterët dherë në kohën e reformacionit, pra kur unda kisha përëndimore në këta nga Martin Lutheri dhe Kalvinistët e Gjenevës, kur unda në dy pjesë Këta e kanë sponsorizuar ndarjen e, sepse kisha katolike ishte shumë armiqësore ndaj këtyre, mm. dhe kisha katolike gjithmon ka pretenduar që populli i ri i zgjedhur si pas djatë të janë të kryshterët dhe ndërtimi i shtetit të Izraelit, është një ndërtim i shtetit të Izraelit shpirtëror, jo një shtet fizik, si që e përfiturojnë këta sot, të pak këshu është ta në mësimet biblike. Në basi, unda kisha, Elisabeta dhe, dhe shumë teoritësien të, të saj, si uh, Johnny D. Uh, dhe uh, të tjerë njërës të cilët punonin për mbretëreshnë Elisabet nga viti 1550-1600, filluan të theshin që ne jemi nga 10 fiset të umbrat të Izraelit, në raza anglosaksona. Hmm. Qa në këto 10 fiset të umbrat të Izraelit? Nga Biblia vjen këshu paka shumë, këta që merën me fetë gjithë e din. Nga Abrami, që është babaj dhe i muslimanëve shpirtëror, dhe i të krishterve dhe i qifutve, nga Abrami lindi fëmi par Ishmaelit, të cili nuk e lindi me gruan e ti Sara, po e lindi me e garë, nëse atë gjirën që i thonë këta, mm. e cila është shëbëtore, pas i zoti nuk po i e fëmi dhe lindi Ishmaelit, dhe Ismail. këta quen Ishmaelit, pra nda i shpesherë muslimanët mm. quen Ishmaelit, dhe Muhammed është Ishmaelit, dhe, dhe pretendon për rjedhjen e ti nga kjo nga Ishmaelit hmm. dhe Abrahamit. Pas uh, Ishmaelit, se zakonisht pushtetin uh, familjar, të e merte i parelindur, i gjithmon, djali i parë. Kurse kërë nuk e ja adha, sepse e uh, ti Sara i lindi fëmin që Isak. uh, Isaku, lindi Jacobin, që është Isak. Isaku lindi Gjakobin, që është Izraelin dryshe që hmm. që hmm. dhe kë pati 13 fëmi. Nga 13 fëmi, uh, familja e Josefit ishte familja uh, merën sishme, uh, e cila u shduk hmm në vitet 720 dhe këta kryuan shtetin e Izraelit. Gjithmon kurse... të thua është para e rëson? Para e rëson, gjithmon po flasit. Po, para e rëson. Dherë me Romakët është para e Po hapër, uh, po du të thua është. Dhe tashi, <coughs> uh, 12 fëmijët e tjerë, nga 12 fëmijët e tjerë, tre veta uh, kryuan. Familia Levi, uh, familia Benjamin hmm. uh, dhe familia Gjudak, kryuan mbretërin tjetër që ishte mbretëria e veriut të Izraelit, që që mbretëria Judeje e veriju të Izraelit ati ku është sot. Po, ku është sot, po, ku është mm. sot. Dhe këta kryuan, kryuan dy degët e tyre, po dega e Jozefit me kalim në koz nga viti 700 para krishti të umbi dhe u shduk. Mm. Dhe ta shi janë disa, është një fis tjetër që ka dalë në veri që a ju është mi fuqishmi që janë jaudin tëse, të ose që putët a shkenat. Kërë thua ta shi, ku të kojë referohesh? sot, në ditë të sot, ata që kam pushtetin, ata që kam pushtetin sot, në Izrael, kryesor, që janë shtresa e parë, e shtetit Izraelit, janë ashkenazët. Ashkenazët në fakt nuk kredin nga hebrejnë, sepse familja që ka ardhur deri në vitin 70, janë të tre familjet, Levi, Abraham dhe Gjudah. Këto tre familje kanë pasur pushtetin shtetin dhe në vitin 70, Chak. pas Krishtit, kur i prishi perandori uh, Titius, mm. i cili i shpërberi. Uh, Jau dinte kanë kan një formulli, mirë, mund të vartojnë jo, me... Jo, uh, ja, Jau kanë një formulli që kanë qenë gjithmonë në proceset e më dhatë historisë, kanë qenë pjesë marës, dhe ata kanë një formulli që kurse mund do të një armik bëhu me ta. Po këtë formullë ja, ja morën dhe Romakët. Mm. Romakët, për shkak të rritjes të krishtërimit në kone Konstantinit, në shekujt në vitet 300, të lim, shekuit, të të të, do më në vitet 320, 330, u bë problemi masë se shumë, nga italianët dhe perandoria romake u bënd të krishterë dhe nuk shkonin në luftë, pas, pasi ata kishin me fene e krishterë ishë ndaluar të shkonin në luftë, duhet vetëm të zhdoj gjithë të, të zgjithnje me pache dhe me marveshje. Dhe, dhe duke qënë se Konstantini nuk pojnë poshtë të dotë, atëre mori fene të krishterëve të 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 kryshterve e cila ishte futur të kjo nga jaudin, shëmpalit, shëmpjetri, ata që në Romën me rebelimet e mëdha, në vitet 29-50-52 kanë qenë jaudim të cilët ynë brenda në mënyrë shpirëtërore duke o marë romakve gjithë populatat dhe duke i bërë të kryshterë. Dhe këtu filloj luftë e madhe. Edhe Konstantinit ashtë... Shi... Një luftë që ka për që ka filluar në shekullin e... Kjo ka filluar në bashka trimin nga Roma të tempullit të dytë të Solomonit. Ta shikta, këta ku bashkojnë të trea fetë? Bashkojnë, bashkojnë kësë katologjia. Këta thonë... Shkenca e prashgjimit... Këta thonë, ne do ndërtojmë tempullin e tret të Solomonit. Se mm. uh, Jezu Krishti që ka vdeku në vitin 31, pa. të erës ton, ju thot këtyre uh, në Jeruzalem, ju thot shumë shpejt, thot perdet e tempullit tuaj do, do të grisen, thot. Uh, dhe tempullit tuaj do të digjet, thot. Mirë po këta të shqitë thonë të thonë që nuk e ka pasur fjallën për tempullin e dytë, po e ka fjallën për tempullin e tretë, kur ndërtojët tempullin e tretë. Dhe këta të shqitë britanikët thonë që ne emi nga dhjetë anglosaksonët, skocesët, euh, francesët dhe gjermanët, thonë jemi nga, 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 nga tribut e umbura, los trajp të, të fëmive që e shpjegova që, që ka numër dhjetë fëmijit e Josefit. Dhe thonë, dhe këta janë të kryshterët, dhe të ashtë kjo është arsyeja pëse këta mbështetin, do mërë në Izraelin, se thonë, këta duhet ndërtojnë tempullin e tret, që të plosohet eskatologia, që të kthejet Jezus, Jezusi, se Jezusi do rikthejet kur të ndërtojt tempulli i tret, tempulli Solomonit. Dhe me qënëse nuk u shpjeguan në prishje në tempulli të dytë në vitet 70, këta thonë që do të ketë një ras tjetër, dhe prandaj këta pondimojnë të gjithë, kurse muslimanët, edhe këta thonë që uh, kur, të, kur, të, kur të vi uh, uh, kur të vi profeti remi i këtyre, që do thotë jam Mesia, atërre do dalima me diu, do luftojnë në thotë në fushat e Siris, i dinë muslimanën më mirë së unë këto, dhe... E ja u din të thotë do të mundet dhe Isai do të vrasë profetin uh, Erem që është Dejali. Dhe të gjitha këto i ka ndërtuar që futët me qëllim që të krishtere të ndimojnë për, uh, duke menduar që do të bi Mesia, dhe muslimanët të mendoj që do të vi imame Diu, që do mund të mundë bashkë me, me Mesin, me Isain, do, do mundin uh, Dejalin që do të jetë përfaqësusi uh, i që futëve. Pra këta janë duke realizuar këto... Uh, profetësit e më dha që i kanë shkrojtu në shekullin e tret e, dhe të katër në dy qytete kryesore ku ngritë në akademit në Babiloni, që është në Puntida dhe në Soza, janë dy qytetet e më dha nga ka dalë gjithë shkolla rabinike. E ma të seko. Dhe para se fjala i shkoj kullë, të të një zëmë për të në dhënë këndvështimin e ti, se që farfshijet pasaj luftë dhe ledjo me siguri, ë, është duke ndryshuar, po, është duke ndyshuar